Dua 5 euro. Ku t'i gjej 5 euro? Dje nuk të dhash 5 euro. E dua. E ç'i do? Të dal me shokët. Sot edhe dje të dhash 5 euro, nuk po pjell lekun. Nuk të jap. Ah, shikoj këtu sa bukur që kanë çelur këto pemët këtu dhe leri lekët të rorën. Ku do t'i gjej unë? Mirë, mirë, mos më jep. Ah, nuk do të të jap. E, mirë. Apo më ashtu s'mua. Kja, kja. Dua 5 euro. Do 5 euro, hajtë ke qenë tezja aty ana. Prej se t'jep tezja aty. Na 10, të kesh edhe për nesër. Ik më të ke qenë tezja i. Ha që qenë mami ti, ku vete? Do dhe ti, të vesh të kërkosh nga tezja, be. Na pas si thiash. Ja, nuk shikon, ha të t'jap. Çfarë do? Lefta. Po të keqen. Sa do mor të keqen tezja tyja? Po sa thelis? Ena. Na. I shkret.